Në vazhdim të largimeve, ndërmarrja Trepqa dhe gjatë së martës ka larguar 3 punëtor nga puna. Teksa vetëm një ditë më parë marrëdhënien e punës e ndërprerë edhe me 5 punëtorë të tjerë. Ndërmarrja Trepqa ka bërë të ditë se gjatë këtyre 2 ditëve ka larguar gjithsej 8 punëtorë nga vendi i punës, ku sipas tyre kanë bërë shkelje të rënda të detyrave të vendit të punës. Sipas njoftimit të kësaj ndërmarrje, komisioni disiplinor ka vërtetuar se të njëjtit kanë kryer shkelje të rënda të detyrave të punës. Pas mbajtjes së shqyrtimit publik, komisioni disiplinor ka vërtetuar se të njëjtit kanë kryer shkelje të rënda të detyrave të punës nga neni 10 paragrafi 1. Paragrafi 1.27 për përgjegjësinë disiplinore dhe materiale të punëtorëve të Trepqës. Ndërsa sipas kryetarit të sindikatës së minatorëve të Trepqës, këto largime nuk kanë të bëjnë me grevën e minatorëve. Nëpërmjet largimeve, vendime për largimin nga marrëdhënia punës me Trepqën SH, nuk ka të bëjë me grevën, bazë informatave që i kamën, ka të bëjë me punëtorët të cilët kanë marrë kontrata pune dhe kanë shkuar me punu jashtë vendit. Ndryshe minatorëve u janë ekzekutuar vetëm pagat e muajit qershor, por jo edhe të muajit korrik, pavarësisht se qeveria e Kosovës ditë më parë kishte ndarë 4